Prokuria e posaçme dërgoi sot për gjykim në GJKK dosje ndaj mjekut Edvin Prifti, akuzuar për korrupsion dhe fshehje pasurie. Pas hetimeve SPAK provoi si i pandehur Edvin Prifti, me detyrë shefi shërbimit të kardiokirurgjisë pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza Tiranë, gjatë ushtrimit të detyrës së tij si mjek kardiokirurg, të paktën në 7 raste ka marrë para nga pacientët e operuar. Gjithashtu, në momentin e arrestimit nga kontrolli i banesës dhe zyrës së të pandehurit, janë gjetur dhe sekuestruar shuma të konsiderueshme monetare në kesh, për të cilat nga hetimi ka rezultuar si i pandehuri nuk mund të justifikojë konte me burime të lishme, shumat të cila dyshohet si janë produkti veprimtarisë kriminale dhe më konkreti shumat për 256.800 euro, 7.600 dolar amerikan dhe 15.435.000 lek. Hetimi ka provuar si i pandehur për vitit 2018 në Vijem, ka kërkuar nga subjekte të ndryshme tregtare, të cilat ushtrojnë veprimtari në fushën e ofrimit të shërbimeve mjekësore, fatura tatimore fiktive, të cilat më pas janë paraqitur pranë organeve tatimore me qëllim jo vetëm për të justifikuar shumat monetare, por edhe për të rritur fiktivisht shpenzimet me qëllim shmangi nga detyrimet tatimore.